Kujdes, keni rudha në ball, jeni të rezikuar nga kjo sëmundje. Njerëzit me rudha të theksuara në ball mund të jenë më të rezikuar nga sëmundjet kardiovaskulare, sugjeron një studim i ri. Sipas një studimi 20 vjeçar të kryer në Francë, rudhat e shumta në ball mund të jenë si shenjë alarmi për probleme potenciale si sëmundjet e zemrës apo goditja në tru. Personat që kanë shumë rudha të theksueshme në ball mund të jenë 10 herë më të rezikuar të vdesin nga një sëmundje kardiovaskulare, shkruan autoria e këtij studimi. Nuk dihet arsyeja e vërtet e kësaj lidhjeje. Megjithatë, një teori është se mund të ketë të bëjë me ngurtësimin e arterieve në trup për shkak të formimit të pllakës bakteriale. Duke qenë se enët e gjakut në ball janë shumë të vogla, ato mund të jenë më të ndjeshme ndaj formimit të kësaj pllake bakteriale. Në studim theksohet se rudhat nuk janë akoma një metodë e mirë për diagnostikimin e sëmundjeve kardiovaskulare, krahasuar me metodat aktuale si kontrolli i tensionit të gjakut dhe niveleve të lipideve dhe glukozës në gjak. Gjatë studimit që ka zgjatur për 2 dekada, u analizuan të dhënat shëndetësore të 3200 personave. Studimi u prezantua në Konferencën Europiane të Kardiologjisë në Munich.